një arsye të veçantë është fiksuar në mendjen e personave në moshë relativisht të vogël, se vera është stina më e mirë e vitit. Dhe gjithashtu, stina ku ndodhin gjërat më të bukura. Vera është një stin ku mund të qetësohesh, të jesh pranë miqve dhe familjes tënde dhe të argëtohesh pafund. Por vera gjithashtu është një nga stinët më të rrezikshme të vitit. Mbase, për këtë e ka fajin sjellja e njerëzve ose trafiku stresues që mbizotron rrugëve dhe bën këtë stin më të veçantë. Kushdo që t'jetë arsyeja pse ndodh kjo, një gjë është e sigurt. Stina e verës vret. Sot do të shikojmë 7 fakte që do ishte mirë të mos i dinit lidhur me verën. Me afro 176 lloje të njohura vetëm në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, mushkonjat gjenden kudo. Shumica e njerëzve nuk i japi shumë rëndësi këtyre insekteve mikroskopike. Ato bien në letargji gjatë dimrit dhe rizgjohen sapo temperatura të arrin në 10 gradë Celsius. Për shumicën prej nesh janë thjesht një bezdisje, përderisa shkaktojnë lëkurë ato pullat e kuqe që krijojnë kruarje. Fatkeqësisht janë një rrezik më i madh sesa ne besojmë. Njerëzit vazhdimisht i lidhin sëmundjet që transmetohen nga mushkonjat me vendet më pak të zhvilluara. Sa kaq, kjo është shumë larg nga e vërteta. Çdo vit, mbi 1000 amerikan bëhen mbartës të sëmundjeve serioze ose humbin jetën për shkak të pickimit të mushkonjave. Sëmundjet që zakonisht transmetohen mushkonjat janë virusi nilit perëndimor, ethet e verdha, virusi chikunguja, gjithashtu dhe virusi Zika. Virusi nilit perëndimor është më i përhapur nga këto. Në raste ekstreme mund të shkaktojë dëme në tru deri në vdekje. Në kohët e sotme, sëmundja e etheve të verdha është tuar rrezikshëm. Mushkonjat që transmetojnë këtë sëmundje janë aktive ditë e natë, duke bërë që problemet e krijuara prej tyre të jenë të pamundura të evitohen ose të kufizohen. Të gjithë kemi dëgjuar histori të personave që janë lënduar në Luna Park, por ana shkalojmë duke besuar se diçka e tillë nuk do na ndodhë. Nuk është diçka e rrallë të shikosh një trend instaluar në këto lodra të jetë i bllokuar në fund të një dite tepër të ngarkuar, dhe me qindra persona duke pritur radhën për t'u argëtuar. Në shumë raste gjërat mund të bëhen tepër të rrezikshme, nëse ky trend bllokohet ose pëson ndonjë defekt të mundshëm. Çdo vit, praafërsisht 4000 veta lëndohen në këto lodra në Luna Park. Ka gjasa që ndonjë rrip mbajtës të kaputet, ndërkohë që treni është akoma në ecje. Historitë merri me fëmijë që bien nga këto trena ose pësojnë aksidente të ndryshme, krijojnë një imazh të frikshëm për këto vende, të cilat janë krijuar për t'u argëtuar. Nga rreshkitset e ujit dhe deri në rrotat lëvizëse, rastet e aksidenteve janë të shumta. Sipas një gazete lokale, në vitin 2016, një vajzë 10 vjeçare humbi të gjithë lëkurën e kokës së saj pras kalbin. Kur flokët e saj ngecën diku, ndërkohë që treni bënte xhiron e tij, një pjesë e madhe lëkure u shkul nga koka e saj. U deshën 10 minuta paniku që drejtuesi i trenit të ndalonte, ndërkohë që nëna e vajzës dhe pasagjerët e tjerë shikonin të shokuar gjithë skenën. Gjithashtu ju kujtojmë se para disa vitesh në qendër të Tiranës, në vigjilje të vitit të ri, humbi jetën një 17 vjeçar kur një varkë e madhe rrotulluese e lodrave e goditi në kokë. Kjo u bë shkak që lodrat të mbylleshin dhe pronarët e tyre italian të largoheshin para natës së ndrimit të viteve. Duke u bazuar statistikave, në stinën e verës, aksidentet rrugore janë në shkallën më të lartë. Fluksi tepër i madh i njerëzve në rrugë është i mjaftueshëm që të shkaktojë rrëmuj dhe shumë ankth. Të shumtë janë ata që udhtojnë për të vajtur me pushime. Nxënës apo student, që sapo kanë mbaruar shkollën, janë gati për t'u argëtuar të lirë. Shoferët e rinj nga mosha 15 deri në 20 vjeç janë përgjegjës për një numër të madh të aksidenteve rrugore gjatë muajve të stinës së verës, në krahasim me stinët e tjera të vitit. Gjatë këtyre muajve bëhen rreth 16 aksidente rrugore në ditë, ku janë të përfshirë shoferët në moshë të re. Por nuk janë vetëm këta që bëjnë rrugët e rrezikshme në stinën e verës. Kushtet atmosferike duke se ruajnë një rol tepër të madh. Vapa dhe dielli bëjnë që njerëzit të jenë të papërqendruar dhe më pak të kujdesshëm, pra më të favorshëm për aksidente. Gjatë dimrit njerëzit janë më të kujdesshëm në drejtimin e makinës, përderisa mediat paralajmërojnë në çdo rast rreziku dhe fluksi personave është më i pak në rrugë. Duke pasur parasysh këto, statistika tregojnë se korriku thyen rekordin si muaj më vdekjeprurës për sa i përket aksidenteve. Njerëzit janë më shumë të informuar kur japin makinës në dimër. Në verë njerëzit thjesht duan të bëjnë xhiron e tyre dhe të arrijnë sa më shpejt në destinacion. Stina e verës ndikon tek shoferët me mënyra të ndryshme. Studitë të paparashikueshme dhe kushte ekstreme atmosferike mund të shpërthejnë nga askundi. Gjithashtu, siç kemi mësuar në shkollë, vapa bën që molekulat të bymehen.
Kjo mund të çojë në plasjen e mundshme të ndonjë gome që është shumë e rrezikshme, sidomos për drejtuesit e motorave. Moti nxehtë bën që shumë njerëz të përdorin motorat ose bicikletat, të cilat krijojnë një rrezik evident për shoferët. Kalimtarët gjithashtu mbushin sheshe dhe rrugë gjatë këtyre muajve. Mbi popullimi dhe trafiku i rënduar shkaktojnë stres tek shumë shoferë. Kështu që në verë, rreziku për drejtuesit e makinave dhe për kalimtarët është shumë i lartë. Djegjet nga dielli natyrisht janë të zakonshme në verë. Sa kaq nxehtësia e diellit nuk është mënyra e vetme që njerëzit mund të digjen. Çdo verë, prafërsisht 10,000 amerikan lëndohen nga fishek zjarret. Nga ana tjetër, djegjet nga dielli funksionojnë si një vrasës i heshtur. Megjithëse janë raste të rralla që përfundojnë në spital, efektet janë të dukshme me kalimin e kohës. Ata që vuajnë nga djegjet e shumta kur janë në moshë të mitur, kanë më shumë mundësi të preken nga kanceri i lëkurës më vonë në moshë më të rritur. Djegjet mund shkaktojnë gjithashtu efekte të menjëhershme, si për shembull sëmundjet e zemrës, dehidratimi, gjendje të fikti dhe në disa raste edhe kriza epileptike. Megjithse vera e bën njerëzit të jenë më të dashur dhe më miqësor, të tjerë përjetojnë të kundërtën. Vrasjet dhe krimet e dhunshme rriten bashkë me temperaturat. Një studim i kryer në Universitetin e Albanisë në Amerikë zbuloi se krimet kanë një grafik stinor kur kulmi arrin në verë. Profesori që mbikëqyri studimin sugjeroi dy shpjegime të mundshme: agresivitetin për shkak të vapës dhe të orinë e rastësisë. Agresiviteti shpjegohet për arsye të temperaturave të larta dhe njerëzit acarohen jashtë mase sepse siç thot edhe emri i teorisë rritet shkalla e nxehtësisë. Ndërsa teoria e rastësisë bën të ditur se njerëzit kanë prirën të jenë jashtë më shumë në verë dhe kështu kanë mundësi më të madhe për të njohur dikë të panjohur. Në qoftë se këto teori janë të saktë apo jo, nuk jemi të sigurt. Vetëm një gjë është më së e sigurt, se përqindja e kriminalitetit është padyshim më e madhe në verë. Që dikush të pjek mish jashtë ose të organizojë një piknik është diçka e natyrshme në verë. Atëherë mos u duket e çuditshme që lëmimi nga ushqimi dhe të tjera sëmundje që lidhen me konsumimin e këtyre produkteve të jenë më të shumta në këtë stin. Kur u pyet një specialist për sigurinë e ushqimeve nga Universiteti Penn State, bëri të ditur se rastet kur bakteri E. coli infektonte dikë u rritën dukshëm në verë. Gjithashtu, rastet kur bakteri salmonelës u shfaq u shtuan ndjeshëm në stinën e verës. Ministria e Bujqësisë raporton se për rritjen e nivelit të këtyre bakterieve në verë janë përgjegjës dy fakte. E para, bakteriet rriten më shpejt në vapë, përderisa u nëvojitet lagështirë për të shumuar. E dyta, njerëzit në verë dalin më shpesh në ambientet jashtme. Shumica nuk beson se do t'ju ndodhi diçka nëse gatuan jashtë, por duhet të marrin masat e duhura. Si fillim, duhet të siguroheni se vendi ku gatuani të jetë pastruar siç duhet. Mishi i keq gatuar mund ta bëjë ushqimin e rrezikshëm për ta konsumuar. Sulmet dhe lëndimet nga kafshët në muajt e verës arrin në nivelet më të larta. Raportimet më të shumta që bëhen nuk janë për arinj ose peshkaqen, por nga gjitarë të zakonshëm. Bëhet e ditur se 36% e vdekjeve të shkaktuara nga kafshët u bën nga kategoria e gjitarëve të tjerë. Në këtë kategori përfshihen lopët dhe kafshët e tjera nga fermat. Sulmet nga qenë në stinën e verës rriten për arsye të panjohur. Mund të themi se këto shkaktohen sepse jemi në pjesën më të madhe të kohës jashtë, por nuk ka një përgjigje të qartë. Gjarpërinjt pickojnë mesatarisht 7 deri në 8000 njerëz në vit. Fatmirësisht, kjo përqindje e pesueshmërisë është tepër e vogël. Megjithëse arinjt janë shumë të frikshëm nga të gjithë kafshët që referuam, vdekjet që shkaktohen nga ata janë të pakta. Statistikat janë pak më të vështira për t'u raportuar, por vetëm mendimi që të shkon ndërmend për arinjt është i mjaftueshëm për t'i mbajtur njerëzit larg pyjeve. Për shumë njerëz, frika nga bletët është e justifikueshme. Kur shikon përqindjen e vdekjeve të shkaktuara prej tyre nga viti 1999 deri në vitin 2013. Statistika tregojnë se më shumë se 800 njerëz humbën jetën gjatë kësaj periudhe. Çdo destinacion turistik duket se ka kafshët e saj të egra. Plazhi është një nga vendet më argëtuese që një turist mund të vizitojë. Megjithëse shifrat janë të pakta, sulmet nga peshkaqenët ndodhin, por tepër rrallë. National Geographic bën të ditur se 93% e sulmeve nga peshkaqenët u bën tek meshkujt, sidomos tek serfistët. Viti më vdekjeprurës nga sulmet e peshkaqenëve ishte 2010, ku në rang botëror u raportuan 79 sulme të tilla.